të pjesë tjetër të një kafe prej shtëpisë, të diel edhe një kafe tjetër do e pim bashkë me deputeten Eliza Hoxha. Mirë se vjen. Mirë se vjen. Prej shumë vitesh që i punoj në televizion edhe në për shumë emisione, ke qenë disa herë mysafire, edhe tash në një pozicion tjetër, andaj edhe mu më duk pa kjo që në rolet të tjera deputete, kemi fol për kanë, kemi fol për arkitekturën e qytetit, kemi fol për ekspozitat të ndryshme, për çdo temë kemi diskutu bashk, edhe këtë të djel, duke pi edhe kafen, që sigurisht shumë prej shikuesve janë së bashku me familjet e tyre. Këtu vikendet na karakterizojmë kështu që mbledhemi bashkë dhe me kafe apo tash në mesditë në përgatitje të drekës e kalojmë së bashku me shikuesit. Të dielat për ty nuk besoj që janë gjithmonë me pushim apo ndoshta mundohesh të më janë bajt vetes edhe me i rujt këto 2 ditë vikendi. Jo. Jo, shumë rrallë, edhe për këtë marrë shumë kritika, në fakt. Se gjatë gjithë kohës mundohem me i shfrytëzu edhe me bo disa gjana që s'kom rri me i bo tash e 2 vjetë për shkak të pozicionit të ri. Dhe kanë ngelë aty, edhe plus që krejt viti i kaluar edhe ajë tjetëri, 2020-a, kanë qenë sfidus edhe në kuptim të shëndetit. Kështu që me thonë drejten, nuk kujtoj në i pushim, kush e di se çfarë këto kohë, për festën e vitit ri ishim bashkë me familje në Durrës disa ditë, po shkurt. Mm-hmm. Bile i thash në anës, sa e murë trupi informatën që më pushim. Që më pushim, sa i kalzova. Po, u dash më këty shpe. Por, e nana po më kritikanë në fakt, se edhe mosha, edhe obligimet e shumëta, ti më ndi e kuptan që në fakt organizmi ka nevoj për ditë pushimi, edhe ditë që ja kushtan veç vetës tane, sepse të bën mirë më ndi edhe në kuptim emocional, edhe në kuptim psikologik, për te në kuptim fizik, edhe i ma e kanë shme për vetën edhe për tjerë, besa, më ndi në relacione, po dhe me punën. Sepse është një farë rifreskimi i kretë organizmit. Por po mundona me thonë drejten, sepse punët që më kanë metë, nuk jem punë që jenë të regull, ta jenë punët mijat që i kom njësë, ma të që shpesh i kemi folë, edhe ma ndi gjithmonë përshka këta angazhimeve të ndryshme që unë gjithmonë si jem jaftu veç me një sen, kom pas qef me bugjana ndryshme, në fakt, kur shumë një mirë, din që sështë që i kom bo krejtë. Në sytë e tjerëve atje duke, u sa mirë që shpëm rrimë, në fakt jo, se gjithmonë ka me diçka, kur ka arë diçka tjetër. Po unë e mirë arë që nuk i lo, mujnë mu vënu, adin si ajo breshka, ka dhe ka dole. E sfidon, e sfidon vetën gogja. Por që në fund mundohem me i përfundu. E kjo ka qenë arsyeja, më ndi, edhe që ekspozita në Tetovë, ekspozita në Galerinë Kombëtare tjetra në Vjetor, kanë qenë pjesë 2019-ës në fakt, që nuk kanë mri me u përfundu, edhe kështu jenë shty, pak për shkaktimin, pak për shkak pandemisë. Normal, pushim qefit e morën vesh që shumë rallë, po të dhënë shumë kështu pa qare? Po, unë edhe në dhënë shumë, gjithë i gjoj, diçka. I gjoj me i diçka. Dela i punë që jazë i vritë. Adi në është pak brengose, nuk është që se kom menu, se më ndi që bo është shtu është workaholic, ki qef në stop diçka me bo, se kur rrëmë gjatë, më ndi duket që je e pa dobishme, në fakt na duhet me umësu, edhe unë vetën duhet me umësu që je dobishme dhe kur merësh me vetën tonë edhe që me trupin tonë. Definitivisht. E përmendëm që kemi kalu edhe përsej për të gjithë kanë qenë vite ko gjatë spiduse. E për dikëf kam përfundu edhe me fatkeci, por që gjithmonë me këtë optimizmin edhe shpresën edhe me apelin që të kujdesemi për vetën, t'i ruajmë tjerët për rratë, shpresojmë që të kemi raste sa më pak, të pak të në të vdekurve, sepse të kjo pesa infektimi tashmë veç po dihet që ka një numër jashtëzakonisht të madhe dhe është pëthuaj se e pashmangshme, pa mundën, pa u prek dikush. Por ata të cilët veç e kanë kalu, kanë fitu një farë imunizimi, ka të tjere dhe të cilët e ndevuajnë diso për i pasojave nga prekja e Covid-it. Ke vrejt e vetë janë ndonjë prej ndryshimeve qoftë në pjesën emocionale, qoftë në psiqik? Në fakt, unë e kam përjetu Covid-in para 2 vjetë, një vjetë e gjysë, në korek 2020, edhe kam pas shumë sfidu se kritat periud, dhe jo vetëm, dhe kam pas më ndi një farë post-Covid-it të gjatë, me momente të saktuara, me terapi të saktuara, dhe diqysh një vjetë e pak, faktikisht kom qenë non-stop me terapi.
edhe ajo ka ndiku në shëndet, kuptimin e përgjithshëm edhe, edhe fizik, për shembull harresën e koma fiksume, kondicionin, dhe më thonë mungan, edhe s'ko mujt me sfidu vetën, sepse dhe kur kom njës me dalin nga një prapë, kom po që s'ko mujt, edhe tash po duna kështu gradualisht. E treta, ka qenë sfidu të kuptim emocional edhe personalisht në raport me vete, faktikisht, ideja që asi që saj depresionit që mundet me të kaplu për shkak të pamunësis, edhe shëndetësore, por edhe emocionale mi te i kalu situatat e saktume dhe obligime, sepse ka qenë sfidu të kuptim edhe me punën edhe me qështet e tjera, që është dashë në stop në fillimet e para me qenë online. Dhe në fund, normalisht, edhe në kuptim kolektiv edhe familjar, sepse më ndej normal pas me e në prej këtë tjerët në shpe, edhe ka qenë një fazë gogja e rronë, që do mos prej marsi dhe në gusht vitit kalum, kur të dy prendë kanë qenë shumë keq, mami në faktin bjetoj, babi mas 6 muje faktikisht shkoj për shkak pasojave të Covidit, kështu që qështu. Rishta zikën pas prapë në familje, cikl të dytë, do më thonë, por që ka qenë me ndikime më të vogla, edhe... Me ushqimin, të largoj diçka që... Jo, unë s'kom pas probleme me kështu me nuhatje dhe me shije, fakt, bol mirë i shkuar në pasën, fakt. Na kash në kishë në shumë pak. Në shumë pak, disa so kilogrami kisha heqë, më fakt mu Covid-i më kashtu, dhe jo Covid-i sa so terapit, më kanë diku dhe më thonë edhe në pesh, kështu që ka dalë, ka dalë, më nëjë që mu i nuk të edhe të ajo, por që nuk kom pas dëshirë me sfidu vetën në raport me peshën, kur kom qenë kështu fizikisht keq, edhe me shëndet keq, kështu që besoj që ta shëtutje me qëve që kam kalu këtë fazë, më ndi mundet me, me qenë një fazë tjetër e rikuperimit, kështu edhe estetik. Shumë prej shëtarve, shpesher kur i shohim politikanët, apo thjesht një seancë të kuvendit, qofta jo jashtëzakonshme e thirrur për qëllime të mira për qytetarët, për ngritur zonën e tyre gjithçka. Mandej, duke krahasu në këto masat, po lexojmë shpesh komente, i shohim edhe në faqet tona, për shembull të portalit tonë rtv21.tv. Shive këta po mbledhen, janë kaq afër me njëri tjetrin, ne po bllokohemi komplet, mandej pasojat e fëmijëve të mësimit online, edhe mos flas edhe tek pjesa e edhe e gastronomisë, një mbyllje totale, mandej orë policore, qytetarët po thonë pse deputet në kuvend dhe na s'po guxoj me vazhdu punën. Po në fakt edhe vet, por edhe të tjerët mendoj që kemi fol mjaftueshëm edhe për çështjen e Covidit, edhe për këtë valën e tretë ta quaj kushtimisht, edhe për aspektin e mbylljes që unë personalisht e kam thënë edhe aty në seancë, por vazhdoj me mendu. A ke pa, a ke pranuar personalisht, sepse sigurisht qytetarët kur ju shohin dhe ju takojnë tashmë juve në për rrugët e qytetit ose në ndonjë vend e gjej një farë dere për ta shprehni një brin rrasin takohemi po sepse kemi po në vazhdimsi sidomos tani është një farë mobilizimi ta them kështu i njerëzve që po i kundërshtojnë këto masa. Me të thonë drejtën, jo është në raport me masat, po për shambull nëse krasoj qeni deputet në legislaturën në shtatë dhe mandej tash, për shambull është komplet ndryshe këj viti 2021 që shka qenë, prej vitit 2020, ka pas shumë kërkesa me u taku, me i shfaq nevojat, brengat, dhe më ka bu përshtypje. Jashtë zakoni shumë, falni, sepse unë asë ju besoj së muj me i ditë krejtë brengat e gjithë se cilit atje jashtë. Dhe pa komunikim është e vështirë. Dhe ajo që më gëzonë në fakt është edhe ideja që njerëzit e kanë thyqë atë okullin, që pavarësisht që të votojnë edhe tje zonit të në aty, në fakt, rral e për mal, edhe e kanë qelë derën për me ardhe dhe me të pytë diqka dhe me të tonë diqka dhe me kërku, me qenë kërkus. Tash, po e vrej që është ma ndryshe. Kom pas takimet shumë ta, edhe normalisht edhe kjo për punën e pandemis ka qenë një nga që është jetë për te i punës e energjisë që u botem jashtë zakonisht të madhe së fundi. Pse? Pikërisht, për arsyen që edhe ne jemi aty, jemi të gjithë bashkë, po thuaj se 120 persona në një salë, që shpesh është edhe pa durushëm, me thonë drejten, sepse është si pa ajra, edhe përshka këtë ngrohjes, ka shumë ventilim, është kogja ambient i ranë me najtë gjatë,
E sidomos tash që na kanë mbyllëve kët kafenin që është jashtë atje që kemi mundësi të marr kafe thjesht, po bësh. Tash po pini kafe hesh në zonë. Po duhet me dal jashtë me marr ose me kthy ose me po gjindemi. Gjithsesi, për mua vala e tretë, jo vetëm si Kosovë, po po shihet edhe në trendet në botë, shtetet kanë nisë me i liru totalisht masat. E patëm rasin e Danimarkës, a ditë kur ishte seansa e arzakonshme që e përmenda, sot po lexoja për rastin e Spanjës, a Britania para dy ditë është më fond. Zvicra ka bërë shpërë e mëjmë. Po, kështu që, sepse është, atë shumë është i masivizuar, më thonë, okej, simptoma ka, jënë më të buta, se zakonisht, por ka edhe rastet të vdekjes, mos të bëhemi tash që gjithçka është mirë e bukur, por që nëse menaxhohet shpejt, menaxhohet lehtë, reagohet shpejt, mendoj që ka mundësi mu ndërhy, po edhe me u orientu, dhe me thonë, pacienti më herët, dhe me thonë, tek terapia e duhur, jo me elon në zgja. Dhe me thonë që i bjen një farë përgjithsie personale, po, sepse që a imunizimi kolektive që ka njësë me ndodhë, ka njësë me ndodhë, unë kom kolege që për shamu kanë qenë kushtimisht me grip, edhe thot gripim ka munu më shumë se Covid-i. Njëjtë edhe mund ka ndodhë. Tash, a nuk kanë deshtë, dhe me thonë, njerëzit me i friksu pacientët që mund tjetë varianti i tretë, a nuk jenë deklaru fillimisht para viti 3 dhe kam pritë, dhe me thonë, sepse shikos dhe ne kemi këtu dhe taktikat e caktuara që për një me jënë brengosëse në guptimin e shoqërisë tonë. Nuk kemi nevoj me mshetë synin edhe me gënyu vetën. Po, pikërisht pra, dhe me thonë, ne duhet me kuptu që nëse shoqërit janë mbyllë, rrethërotull duhet edhe ne t'jemi t'mbyllë. Po nëse janë hapë, duhet ta kuptojmë që nëse hapemi për diasporën, duhet t'i hapim edhe mundësi për njerëzit këto. Jo vetëm kur pa desht me t'inglu negativisht, dhe me thonë, raport me diasporën. Sepse njerëzit jënë rëndu edhe ekonomikisht shumë. Shteti është mundu me indimu, nuk po du me full barë dhe zi, por që joj, dora shtetit nuk është se kam ri me i prejkë të gjitha kategoritë. Këtu përshamu mu i me full, përshamu për sektorin e kulturës. Absolutisht, artistët nuk janë ndimu, edhe atëherë kur ishte një iniciativë për të ndimuar, u anullua, sepse kishte procedura jo të regull të akutadion, dhe sektori i pavarur faktikisht nuk e ka prejkë dora shtetit për 2 vite. Ata nuk kanë vene pune. Artistët kryojnë, performojnë. Dhe kur ti mbyllë krejtë mundësit, në thonë është problematike. Pra ndaj, njëjtë është edhe me gastronominë. Unë vetë frekuentoj, një hamë, pijim gjatë ditës, në më thonë në kafeni, restoranet të ndryshme, në më thonë, ku masat nuk e në respektu në idejnë e numrit të njerëzve në raport me hapsiren. Nëse duhet kemi përgjysë numër ma pak, edhe e dim që asni njeri më shumë së mund të hyja aty, që të kemi distancën e duhur, por nëse ne jemi do që truqë të onditën, a mbyllët 21, a 23 është, seriosisht është veç me dëmtu biznesin, është pak e rëndësishme ajo. Mos të vlasë që ne mund të jemi edhe në shpe, po ku do që blejmë, ku do që shkojmë, prejkim diçka dhe mund të infektojmë. A e kuptoni që në vitin 2020 kemi pasë reklama si përhapët virusi për mes pështymës, në metalike, në kësi elemente metalike, ose të drurit, ose prekja, ose absolutisht sot asë që diskutohet për sotë, në faktikisht, full për njëtin virus. Dhe qdo virus, faktikisht për kalat e ti, neve nga bëjnë që të infektohemi, përhapja është e lejtë. Kështu që pa desh me hynë në këtë pjesën e profesionalet të shëndetësi, sepse nuk është fushë e jamja, por në idejnë se si ne po veprojmë raport me virusin, me ndaj që ne duhemi me qenë ma shumë dashamirë s'ka shi vetës, shëndetit tonë edhe idejse pastërtis edhe kujdesit, dhe të kryojmë mundësi që të këthejemi në normalitet. Shikoni Suedia prej fillimit që ashtu e ka trajtu. Një edhe ka trajtu. Ka pasët ati raste, por nëse i merë mi krasu rastet e vdekjes me vendet që janë pjullë totalisht dhe me vendet nordike, nuk ka dalim të marë. Nëse i merë me shiku për shamull atje ka qenë i studim me pataledzu, sa njerës janë prejkë prej virusit që kanë bajt maskë në stop, dhe sa që nuk kanë bajtur maskë. Nuk po du me t'inglu që të duhet me mbajt maskë. Po thjesht, kemi qenë kureshtarë me ditë që ka pëndodhë. Për qindja ka qenë njerës zakonisht e vogën, sepse edhe aj që e mbajt maskë, në dikun ka me hekë, ka me hongër bukë, ka me pasdru durët, ka me bukë, ka me folë diqka, etjera, etjera. Kështu që nuk e di, besoj që këto dy vite kanë qenë të randa, në tona variantat, por varianti që menoj që du të me qenë pashtu brengosës për ne është shëndeti me ndurë, dhe mendoj që heqë nuk është folë për këtë cend, dhe mendoj që rëndesa tona psikologjike dhe emocionale janë edhe prej qështjes o Covidit, për te i frikrave që i kemi pas, asaj që a kemi kalu, vimbjeve që i kemi pas, humbjeve që i kemi pas.
aspekti i rëndesës psikologjike mendoj që duhet t'u trajtoj. Dhe që është e pamundshme nëse veç e kemi këtë problem me umir me Covidin ose edhe me diçka tjetër. Ndikon kjo drejt për drejt te secili prej neve dhe nuk kemi të denjë me u përball me diçka tjetër. Shiko, kjo rëndesa psikologjike neve nuk na vjen veç prej Covidit, po edhe prej mënyrës së jetesës. Për shembull, me jetuar në një qytet si Prishtina, që është super i ngjeshur me ndërtime edhe me dinamikë tepër të theksueme, ku ti një distancë prej 5-600 metrash ose 1000 metrash kalon me nxi për gjysore në ora 4-5, e në kom shkon ma shpejt, nuk është bashkë e letë, kur nuk i parken, kur nuk më shmejtës në kom, kur nuk më shmejtës me karocë, kur njerës me nevojat veçantas me lëviz vetë. Më thonë, kjo është rëndes konstante që njerëzit i bën ma nervos. Edhe qyteti i bën nervos njerëzit. Edhe ma ne i ki këto kacafytje që i shohim për një parking ose për një diçka tjetër. Në fakt, është një farë momentum i rëndësishëm me kuptu që duhe me qelë pak zemrën edhe me mendu për te pragu tonë, cili është kontributi jonë jo vetëm si institucione, po dhe si qytetarë, që shë trajtojmë na që të jashtë më në publikën që na shërben të gjithve, edhe na rritë kvalitetin të gjithve, pa dalim. Jo veç që a shpia e bukur që e kemi ose banisa e bukur që e kemi. Për kryeqytetin e dim që ke qenë pjesë e ekipit intenziv që ka punu për fushatën për kryeqytetin, ma gjallë, ma gjallë kandidatin e partijës ju i Uran Ismailin, dhe besoj që keni marrë edhe shumë komente, tashmë e kemi kalu atë pjesën e fushatës, se besoj e keni diskutu edhe ju vetë të gjithë, po me qenë se ditëve të fundit, javëve të fundit, është qytetarët e Prishtinës, Prishtina se të kanë kuptu, pëse pa ka shumë kush do t'i, kush është ekipi që do e përbëj gjithë qeverisjen e jetës e tyre, për gjithë ato premtime, ndryshime, për të mirë, të shpresu të gjithë një. Do t'jetë Eliza pjese e kësaj, apo mbaroj tek fushata? Në fakt, kanë qenë dy vija paralele. Për idejnë që unë kur kam hy, në parti kam hy me punu me Uranin për i aferë për Prishtinë. Në më thonë, nuk e kam prit që kam e pas gjedhje ose kam e ndodhë diçka tjetër me mua edhe me rrugtimin të mrenda partisë ose në sferën publike tani. Dhe kanë ndryshu edhe kohjet edhe pozicionet. Por që në fakt, fushata Prishtinës ka qenë që ajo shtafeta të cilën ne kemi dashtur me pas edhe me punu. Edhe menoj që ja kemi dollë, edhe nëse jo në rezultatin që kemi dëshiru, mendoj që prapë se prapë është fitore e asaj se qka kemi synu në idejnë e paracitjes e vizionit tonë, ideve tona për qytetin, mënyrës e si ne e shojmë qytetin, komunikimin me qytetarin, shtrimjen, jo partijake, por shtrimjen e punës e qeverisjes lokale me qytetarin, prej atje poshtë të më thonë, ku vinë kërkesat edhe nevojat e qytetarve. Dhe qatë relacion, mendoj që e kemi kriju jashtë zakonisht mirë, edhe në formë shumë kreative gjatë pushatës, edhe me të ndrejtëm nuk personalisht që më knasë shumë, pavarësisht që jemi lodhë shumë, sepse kom takur njerës të ndryshëm, kemi bu punë të lezeqme, dvogla, kushtimisht në sytë e dykuit mundën me qenë edhe kozmetike, po që në fakte kanë ndru atmosferën edhe gjendjen e një hapsiret vogël publike ose një fushet lojës. Edhe kemi po gëzim të fmit ose të qytetarët në një lagje të saktume. Dhe kjo është qa e pjesa e bukur që unë mendoj që pavarësisht asoj se qka ka ndodhë në 17 etor, mendoj që kam e mbet si model, jo vetëm në memore njerëzit Prishtinës, po kam e mbet si model i një mënyre të re të komunikimit për qytetin dhe vizionit për qytetin. E dyta që më ka bu për shtypjë është që ne duke punu në Prishtinë e kemi kriju një farë energjie që është shëndru në sinergji për grupe tona në për qytetet e tjera. Edhe ka qenë shumë interesant, do me thonë që ajo ideja e ma gjallë, bo kështu virale. Mu, pavarësisht që na sot jemi në koalicion me përparim ramën në komunë, mu më vjenë keqë për qytetarë të Prishtinës se kanë zgjedhur Uranin. E thomë shumë sinqeresht. Aty dojenë, tash, bash, mu i me kombinu i ditë. Sepse unë e di me qëfar pasioni dhe me qëfar dëshirë dhe dashnije, edhe kur jemi taku so herë për me mbinë, për me hyu në partijë, edhe për me ju bashkan gjitë rukëtimit të ti për Prishtinën,
por për idetë që faktikisht jam puçit tonat, edhe kur kemi qenë, kur unë kam qenë civil, ose ai ka qenë ministri shëndetësis, jemi taku shumë shpesh në një program që ka pas ai për Healthy Cities, qytetet e shëndetshme, dhe qëtu ka njës më ne. Por gjithsesi, do të munduohemi me qemi pjese ekzekutivet, do të munduohemi për mes drejtorive të caktuara vizionin që Urani e ka pas dhe programin që ne kemi pas, aspektin programor, dhe kjo ka qenë pse është zgjat faktikisht që ka marrë veshën, sepse për ekipin tonë, sidomos për Uranin, si bardh, si krejt platformës dhe ides për Prishtinën, se si e kemi mendu, nuk ka qenë ideja veç për me hymë mani drejtori, sa për qenë dikush aty. Edhe mendoj që kjo është qasja që duhet më ndryshu, modeli që duhet më ndryshu jo veç Prishtinë, po në gjitha komunat. Por vizioni dhe programi që ne, nëse jemi zotu dhe kemi premtu diçka dhe kemi marrë 22%, ne kemi obligim karshi atyre qytetarëve që e kanë besuar vizionet dhe atë platformë. Dhe disa pika, disa, dhe më thonë, përmbajtje të ati programi duhet jenë pjesë e 4 vjeqari, dhe më thonë, të qeverisjes. Do t'jetë Eliza personalisht e kyqën direkt në ndënjë nga, për shembul, drejtërit apo departamentet në këtë koalicion të ashtë? Nuk e besoj, për faktin që fillimisht unë është dashtë jemë në asamble, me që kam qenë bartë se listës a asambles, por që në fakt, pastaj është kriju dilema. Po të kishte qenë Urani kryetar, normalisht unë s'ishtë diskutu kjo qështje, kisha qenë aty bashkë, po me ndryshimin e rrethanave, ma ndekë kom pasë edhe une dilemat e mija. A kom pasë ma shumë besim veç të qytetarëve të Prishtinës për qenë në asamble, apo duna me respektu dhe besimin e qytetarëve të Kosovës, që ma kanë dhonë për me qenë në kufendin e Kosovës. Edhe kjo ka qenë dilema që e kom pasë edhe që është dosh me rishiku edhe me rimendu, edhe ma ndejë normalisht, ka qenë një afat kohor që unë është dashë mu përcaktu, këtë që Zaja ka qenë një farë letre që e qënë të gjithë neve që kemi angazhim edhe në kuvendin e Kosovës, dhe duhemi të përshkak të konflikt të interesi, duhemi të përcaktuemi se ku do t'jemi. Dhe unë jam përcaktu për me qenë në kuvend, kështu që besoj që do t'a ndimoj edhe Prishtinën, me qenë se për shumë qështje kam qenë e zëshme edhe për Prishtinën në kuvend nga aty, por do t'jem dorë që ndihman edhe në procese ku do të qofë që ka nevoj për mu në përbretori. Me qenë se më falj, ose jo, me rëndë për bërë. Okay, a besën në energjia e potencialin që mund të sjellë për parim Rama si kryetar në Prishtinë, sigurisht në bashkëmanin në jodë? Une nuk du heq me dhënë komente për përparim Rama, sepse mundet me mu vlerësu kush e di qysh njësër mas njësër, edhe me mu kapë dikush për fjale. Përparimin e një shumë ati, në fakt, prej Bienalës, se Venediku Turaj ka qenë për herë të parë, unë kam qenë pjesë e komisionit për gjithës, aji është për zhjetë me shku, në më prej atër e një, edhe janë një disa pri punëve që i ka punu këtu, një si arkitekt, po nuk e një si menager, nuk e di, e di që aji është këtu kogja këmë gollës. E vërësan si arkitekt? Po, po, është kogja këmë gollës, në më thonë, në ide që si do në ishty, për çka unë kom pas, në më thonë, ide, dilemat e mija, kur kemi qenë fushat, dhe që besoj që do t'i, s'pa thom t'i rikuperoj, po t'i plotësoj, është që ka pas pak një huri se si funksionan nivelli qëndror, më thonë, struktura, organogrami i komunës, sasia njerëzve që më nëshmi angazhu, dhe më thonë aty, po besoj që ta shaj ato veç i absorban për shkak që ka një mandate dhe ka këshiltar për ethe dhe ka njerëz të profilive të ndryshme që a i duhet t'i delegoj punët edhe pas taj, dhe më thonë, t'i shty për para. Për më shumë, unë presë që edhe përparimi, edhe kompleta administrata ta kryojnë që të frimën e re. Frimën e re në mënyrën e qeverisjes dhe komunikimit me qytetarët, jo në aspektin klientelis që shka qenë shumë shpesh edhe në Prishtinë edhe në komunat tjera, por në aspektin e përgjegjësisë publike edhe asaj që pavarësisht a i sot është kryetari i krejt qytetarëve të Prishtinës. Pa dallim, edhe atyre që vinë bile me punu e me nejt 5 ditë këtu e me shku mandi atje, edhe ishtë dashtë, dhe më thonë, na cilësi me vepru, pa ngjyrime dhe pa ide partijake, sepse tani ka një mandat, edhe në atë mandat, dhe më thonë, duhet punojnë për të mirën publike. Si do e shohem. Ta shohem. Ta shohem, po. Oke, jemi Jontuna X, sot është më shku një prej djeleve që më ka shku më shpejti, por normalisht që një prej diskutimeve të para, kur kemi full me Elizën, tashe një avë po bëhen, është sigurisht taj dëshira ime për me folle dhe për ekspoziten, e cila
i kemi po edhe neve nga kolegët tonë gazetarë që ishim prezent, na dhanë mundësinë që me po edhe pamje prej aty, por edhe sigurisht rrjetet sociale tashmë po na mundsojnë gjithçka. Kishte shumë prezent gjithmonë duke marrë parasysh situatën e gjithçka tjetër. Je përmbushur në këtë pjesë me suksesin e ekspozitës e cila u mbyll. Po, ekspozita është fakt proiect i 2019-ës, kur s'kam qenë as deputete hala. Por që në fakt, ndryshun rrethonat me njerë në 2020-ën, kur është dashur me u realizu, edhe pandemia dhe u mbyllën faktikisht krejt aktivitetet. Dhe unë jam e lumtën që bordi galeris edhe ushtrusi i detyres, me qenë se s'ka drejtor tash se s'ka ko, nuk e kanë largu as ekspozitën time, pas edhe ekspozitat e tjera, dhe më tonë që kanë qenë të 2020, fakt e kanë penalizu vitin 2021 me ekspozitat e 2020-ës. Dhe jam shumë falenderuese për këtë, dhe në fakt e bukura ka qenë që unë, si piknisje kom pas Bienalin e Venedikut, me qenë se kemi folë shumë bashkë atere, po njerëzit nuk e kam pa, edhe mandej kom pas shumë dëshirë që me risil të, por jo normalisht një me një, sepse sot e thate dhe ju, mediat sociale, videot e këto imazhet e tjera dhe edhe mund të asilin një aktivitet ku shë diku qoftë, dhe më thonë, në sytë tonë. Por ka qenë piknisje dhe mandej unë i mundu me shpalos edhe kreta ato që kanë bienale, nuk e kom tregu në formësimin hapsinor në brenda pavilionit, por e kom paketu në liber, tu kom dosh me shpalos që atruktimin tim personal në dhejtat kur kom fotografu, në gjarit të ndryshme, protesta, demonstrim paknacis e tjera, që atë rukëtimin tonë dhe kërkesën tonë për liri e pavarësi, dhe mandej, si një gjenerat që ka përjetu edhe luftën, edhe deportimin, edhe qenit refugjat, edhe gjana tjera, ato, me qenë se nuk i kam pasë dokumentume personalisht, nuk kom dosh me kriju ekspozit, mandej, gjysmën ekspozitës me materialet të tjera. Jo mundu me interpretu, dhe me thonë, ato momente pastaj në mënyrën time, edhe normalisht edhe pjesën e luftës, si një qikë që ka qenë në qytet, nuk e ka përjetu direkt, që atë mungesën e perceptimit se si mund tjetë lufta, rëndesën edhe emocionale edhe atë vine hold, ku ti mos mundesh me qenë as kreativ, se nuk funksionën, muzat nuk janë aty mund, kërë ti luftën për mbijetes, me përkthy pastaj në atmosferë, mërënda dhomave të caktume, dhe mërënda elementeve të caktume, ku njerëzit pastaj munden në mënyrat e veta me e kuptu edhe dhimbjen, edhe frikën, edhe ndjenjen, edhe qatë nevojen për të rëfy, për ato asë në qka kemi kalu. Dhe normal pjesa që është mas luftës, që e pjesa e pavarësis, ku i shtrej dhe pytje edhe në aspektin e një Kosove që është e lirë, po që është e privuar nga liria e lëvizjes, ma ndi edhe një farë liris që e kemi në kuptimin edhe të asocimit, lirisë e shprejes, por që në fakt shosh shumë modele që janë njërë zakonisht të mbyllur në kuptim mental edhe gjykojnë shumë, pa me ndu, përshamë njën brenga të shoqërison të pas luftës, edhe ato i sjeli me një punim të vogël që është taj punimi që mundohet me dalë prej kornizës, sepse me nëjë që se cili prej neve duhet që ato kutia tona me i ka përcy për me bo që atë rjedhën tonë edhe rrugën tonë. Dhe nëse që ato e bojnë për vetën, mendoj që jemi shumë adashamesht për krejt të ndryshme që në rrethojnë edhe pengesat që mundemi me i pasë. Kishte vizitorët të interesuar dheri në atë masë që Elizës t'jam bushin mendjen që ju për një kohë të gjatë të vi edhe me një ekspozit tjetër? Ka pas shumë dhe bileja me lumë tunë sepse ka qenë ekspozita në një periud festash dhe jarë zakonisht sfidu se në më thonë edhe ata që jënë t'interesum diqysh në festa nash liruemi kemi nevoj me u taku edhe me u knaq po që këto dy javët e janarit kanë qenë te për të frekuentuara dhe jam shumë e lumë tënë. Jam e lumë tënë që ka pas edhe shumë prind me fëmi që jenë mundu në një fond caktume me kriju qëtë narrativën për ato se që kemi kalu të fëmijët edhe ka pas pastaj edhe student që kanë orë me profesor të caktuar që kanë kërku me i shoqëru edhe me pas një diskutim rreth idesë sa asaj se në atë që kemi kalu. Në fakt ekspozita ma shumë është një farë kërkese e vogële jemi, që e kom pasë që kërri kom bodo punë qështu të vogële, e këtu vinë të ashtë kështu të përthëku me bashkë, që na nuk kemi duke punu në memorizimin e kujtesës sonë,
edhe asaj se çka kemi kalu si popull, edhe rrugtimit ton për liri edhe për pavarësi. Edhe këto copza që mund të vinë nga njerëz të ndryshëm, nga arkiva të ndryshme, qofshin familjare, qofshin profesionale, nga fotograf, kamerman, vendor, po edhe ndërkombëtar, shteti duhet bëj përpjekje që t'i bi bashk, krijoj mekanizëm që i shqyrton ato, i mbledh, i seleksionon, i shikon çfarë cilësie kanë dhe krijon një mundësi për t'i muzeu nesër mas nesër që historia jonë pastaj të jetë e qasshme, jo e detyrueshme, po e qasshme në idenë e përditshmërisë tonë, edhe nga njerëzit që vinë me vizitu Kosovën, por edhe nga fëmijët dhe tritë që nuk e kanë përjetuar dhe urojmë mas me përjetu ato çka kemi përjetuar na si gjenerat, edhe më thonë duke qenë të përjashtum, edhe prej mësimit, edhe prej informimit, edhe prej shumë gjanave. Kështu që po, kërkesat janë me mësë munal, po unë nuk e kom të pa mundur i botë të dyja. Tani është një kërkes për me qenë ekspozita pjese European Youth Capital Tirana, do me thonë, për shkak të statusit që e ka këtë vetë që e mbanë, për aktivitetet që kanë me imbajt, jam shumë e lumtën, nëse e dërgojmë atje, sigurisht duhet të formatohet për një hapsirë që është atje. Por që besoj që ajo e ndihmon pastaj edhe Shqipërinë, edhe njerëzit në Shqipëri me njoft më prej afër, do të thonë këtë pjesën e paraluftës, edhe sepse pjesën e qenit refugjat, atë pjesën e luftës veç edhe kanë të njohur kimi qenë atje shumë. Kështu. Mirë, urojmë që të shkojmë bare edhe atje, edhe unë e di që e the edhe vetë mund t'jetë pak sa e pa mundur që t'bësh paralel. A unë e paralel vetë jom. Paralel, por jam e bindur që duke t'njoftë si natyrë shumë sfiduse për vetën, pikëspari, e mande edhe për synime që ja vë vetës, jam e bindur që s'ki me lumë vetën e hatë pa u sfidu, po e di që do t'akuhemi në një emision tjetër për me diskutu të tjera, për ndryshë shumë suksese dhe faliderit shumë që na e besat. Të shkojmë me blokun e tretë të marketingut për të rikthyer me një këngë tjetër e po ashtu edhe me bisedat në këto gjysëmoshën e fundit për sa të.